Ministri i Rama refuzon interpelancën e firur nga kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi në lidhje me përfshirjen e vëllait të kryeministrit në trafikun e drogës me grupin Zibraka, me anë të një statusi në Facebook kryeministri ministri parapriu me qendrim bletës së konferencës së kryetarëve të kuvendit për të refuzuar këtë kërkesë, si dhe njëherë orientoj SPAK që të kryejë hetime, një ditë pasi Ulsi Rama paraqiti padi për shpifje ndaj Gazmend Bardhit. Duke vënë re se akuzat, fabrikimet, fantazit e një deputeti apo grupi deputetësh, lidhur me familjarët e kryeministrit, zëvëndës kryeministrit, ose të gjdo antarit tjetër të kabinetit qeveritar, nuk kanë asë një lidhje me motivet, synimet, qëndrimet e këshillit të ministrave, kërkesa për interpellants nga deputeti Gazment B më gjenë në pamundësin plot për të përmbushur. Kësisoj, Gazment B duhet të pres me durim dhe spakun të nëndriqoj lidhur me vërtetsin e zbulimit për ti të trafik trafikantit të pa identifikuar. Kërkesa e gëzmen bardhit, por edhe refuzimi publike e kërëmën e ka pasuar me debate në mbredhin e konferences të kryetarve, ku bardhe akuzoj Lindita Nikolën se ka shbër Republikën Parlamentare duke e këthyra të në Republikë Kryeministrore. Kushtetuta dhe reguloja të detyron të përfshish në rendin e ditës interpelancën me kërë Sot jam njoftuar publikisht nga kërë për refuzimin e interpelancës. E keni shënërua Republikën Parlamentare në Republikë kërë Nuk ka tagër ligjor dhe kushtetues që kërë të vendosë asyret dhe temat e thirjes në interpelancë, ashtu si shë nuk ka tagër të refuzoj. Kjo është shkelje hapure kushtetutës. Interpellanca nuk parashikon që është e personalje. Qështje që kam gritu ndaj kërëministrit nuk janë qështje personale, nuk kam interese si shko na i me vlajnë e ti, apo pse i ka vëndë mbrojtje gardën, dhe nga kush kërsenojt vlaj për të mbrojtu nga oficerët e gardës. Por për post diskutimeve si që njëftoj më herët kërëministri Rama, kuvendi drejtuar nga Lindita Nikola, refuzoj interpelancën duke plëcuar orientimin para prak me status në rjetet sociale.